varfëria është një problemet më të mëdha me të cilat po përballemi. Keni parasysh që në Shkodër ka rreth 2000 familje që trajtohen me ndihmë ekonomike. Ka po aq e shumësojmë për ty, pra po aq familje të lënë e jashtë skemës ndihmës ekonomike, por që janë po aq të varfëra. Të cilat kërkojnë, kanë kërkuar ndihmë emergjente dhe ne në fakt kemi filluar me ndihmën e parë pikrisht me ata që nuk marrin asgjë. Asgjë do thot asgjë. Dhe tani po shtohet edhe rreth 19.000 të papunë, them të papunë sepse ata janë të regjistruar në zyren e punës dhe në zyren e dhe në tatime sepse janë të regjistruar si punëtor në bizneset e Shkodrës, në rreth 5.200 biznese që janë të mbydhura aktualisht në bashkinë e Shkodrës, por jemi në fund të muajit mars dhe nevoja për të pasur likuiditetet për të blerë mallra, ushqime dhe materiale higjienike është reduktuar dhe të dhonë të rritet nevoja, sepse kuptohet që në këtë moment do duhet kishim të përgatitëshim për të marrë vogët. Janari shkurt i gati të fare nuk kanë punuar bizneset në Shkodër, për shkak të situatës që pasoi tormentit. Prandaj imagjinoni se sa në kushte të vështira janë edhe 19.800 të papunë tashmë, që kanë pak rezervë në familjet e veta dhe kjo kërkesa që është në rritje për atë që quhet nevoja e përditshme për të ngrënë bukë. Unë ne po përballemi tashmë me një numër progresivisht në rritje të kërkesave. Ndihmuar familje me shumë anëtar, të cilët nuk marrin edhe ata as ndihmë ekonomike, ndoshta familjarët kanë punuar në të zejtë, një përpjeku që të gjendhin me këtyre në shtresës më ekstremalisht të varfër. Para 4 ditësh është miratuar me vendim të shërbimit social, ndihma ekonomike për muajin mars. Jo dy pagesa, por një pagesë. Pra, u tha 2 muaj nga kryeministri, por në fakt ne na ka ardhur vetëm një pagesë. Sot kemi bërë dje par dje borderot, do bëhemi gati për likuidimin dhe mendojmë që të hënën do disbursohen parat. Ne deri para 3 ditësh, 4 ditësh, nuk kemi pasur asnjë mundësi të përdorim asnjë lek nga fondet tona. U bllokuan të gjitha për shkak të situatës. U vonua shumë shpallja e fatkeqësisë natyrore, dhe kjo pengoj që asnjë bashki në Shqipëri nuk ka pasur mundësi të përdorë asnjë lek. Numër të konsiderueshëm që kemi ndihmuar, kalojmë në rreth më shumë se 1150 pako, janë rreth 792 pako ushqimore dhe mbi 400 pako higjienike. Por nga natë, do të vazhdojmë të shpërndarje, të dërgoj një mesazh tek numri që ne kemi afishuar, në mënyrë që me një herë në rral, ajo transferohet të punojnë si përkatës i zonës, që e merë në telefon dhe edhe analizon familjen si pas prioritetit. Në momentin që do marrë të gjithë në telefon, imaginoni gjysmë ore, çerekore, një telefonat, ne kemi një numër të kufizuar, pastaj të personave që mund të dëgjojmë në telefon. Ndërkohë, numri i mesajëve që arrim, dhe unë kam një list për transparencë mesatarisht, rreth 200 mesajë. Dje kemi marrë 200 mesajë.